Me përfundimin e programeve të trajnimit tek Qendra e Inovacionit dhe Teknologjisë në Korçë, është bërë ndarja e certifikatave për 32 të rinj pjesëmarrës. Tashmë këta të rinj do të orientohen drejt tregjeve dhe kompanive të ndryshme që kanë nevojë për persona të specializuar e të kualifikuar në fushën e teknologjisë. Certifikatat janë të akredituara ndërkombëtarisht, çka u mundson të rinjve të jenë gati për tregun e punës në këtë sektor. Edhe pse kemi pak muaj në treg, ne arritëm të përfundojmë me sukses 4 grupe të trajnimeve. Dy prej tyre janë në gjuhët e programimit, ku kemi në web development dhe Python, dhe dy janë në social media marketing. Të katër grupet finalizuan trajnimet me sukses, rezultuan të suksesshëm edhe në fazat e praktikës që ne zhvilluam me ta, dhe sot vetë do të kryhet ceremonia e diplomimit të tyre, të cilët tashmë do t'i orientojmë drejt tregjeve dhe kompanive të ndryshme që kanë nevojë për programera apo edhe për social media managing. Në fakt, edhe pse jemi në prag të verës dhe një pjesë e mirë ka nikur me pushime, numri total bazuar në certifikatat që ne kemi nxjerrë dhe kemi firmosur dhe sa të rinj kanë qenë aktiv në qendrën tonë, është 32. Certifikatat janë të akredituara, janë të njohura ndërkombëtarisht, vijnë nga patenta e UBT University, e cila është me qendër në Prishtinë, dhe patjetër që janë gati për tregun e punës. Kthimi i Korçës në një qendër të rëndësishme të teknologjisë, informacionit dhe të komunikimit është një qasje zhvillimore që bashkia e ka në këtë dekadë, ka thënë Benila Themeli, nënkryetare e bashkisë Korçë. Për ne, mbas një dekade shumë të suksesshme të transformimit pozitiv të Korçës në aspektin e përmirësimit infrastrukturor, zhvillimit të turizmit edhe kthimit të qytetit në një nga qytetet më europiane dhe më të vizitueshme në Shqipëri, sfida kryesore mbetet punësimi. Dhe padyshim që tregu i punës është shumë dinamik dhe teknologjitë e informacionit mbeten padyshim porta më e thjeshtë për të hapur rrugë që shkojnë shumë larg në shumë vende të Europës edhe përtej. Prej nga ju me aftësi që do të merrni në kurset apo trajnime të ndryshme që do të zhvilloni edhe në ambientet e bibliotekës apo të qendrës kulturore që do të hapet së shpejti, dykatet të cilave do të vijnë përsëri në dispozicion të trajnimit të rinjve në fushën e teknologjive të informacionit, do të keni mundësinë që të punësoni pse jo edhe nga shtëpitë tuaja me të ardhura shumë të mira se moshatarët tuaj, të cilët mbase kanë përfunduar edhe universitete prestigjioze në Europë. Qendra e Inovacionit dhe Teknologjisë në Korçë është një ndër projektet më madhore të bashkisë, me qëllim ofrimin e mundësive më të mira të punësimit për të rinjtë.